Mirë se erdhët në Esenc, ky është takimi ynë i radhës, ashtu si çdo të premten në orën 7 ne kthehemi pas në kohë, ku prekim histori të ndryshme, sjellim të sy dhe personazhe të ndryshëm dhe rrëfime, të cilat na takojnë me dy botë të ndryshme. Dhe në fakt, e tillë është edhe historia që do të ndajmë me ju sot, do të kthehemi pas në janarin e vitit 1988, ku në moshën 23 vjeçare, njëri guxon të arratiset drejt Amerikës. Do t'ju njohim me këtë histori nëpërmjet insertit të parë, i cili na jep më shumë detaj. Dhe më pas kthehemi në studio për të ndaluar në momente të ndryshme të jetës dhe shumë të rëndësishme. Nuk do të më tret dheu nëse ti im Zot Noli dhe ti Lamja im i vogël dhe të gjithë ata që e quajnë veten shqiptar, nuk do të çojnë kufomën time të tretet në tokën mëm. Kam lënë me njan edhe harximet e rrugës për trupin pa jetë dhe shumën për 2 metra vend në Shqipëri. Këto reshta, që i paraprin lamtumirës së fundit fajkonicës nga kjo bot, më bënin të dëshiroja me zemër përmbushjen e këtij amaneti. Dhe sot, falë rrëfimeve të një pasnjëshme, me autorin e këtij libri, profesor Eris Rusin, unë mund të ndaj dëshminë e jetësime me lexuesit në këtë libër. Ky libër rrëfen agonin dhe ringjalljen time, rinin e pajetuar në diktaturë, momentet e arratisjes prej ferit e Europës Shqipërisë komuniste, vendit më të izoluar të botës, deri në rënjen e murit Berlinit, pastaj qëndrime në tokën e ndërmjetme, në purgatorin grek të kampit me të arratisur politik nga të gjitha vendet e Europës në Greqi, e mëtej shtektimin, por dhe ringjalljen shpirtërore, fizike dhe morale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kur shkela për herë të parë në tokën amerikane, më kaloi si në përëndër shtektimi i bërë dhe i thash vetes me një bindje që e kam të palëkundur edhe sot, Beqir Potka, je nga të vetmit që i mbijetove telave me gjemba, u arratisa nga Shqipëria si një vdekur i gjallë. Tani, është koha e të vërtetës së madhe, ndërtoje jetën tënde dhe jeto. Nuk e qenë një rrugtim i lehtë që të zgjedh ato që janë gjërat më të rëndësishme për t'i rrëfyer lexuesit. Shpirti im është i ngarkuar me ngjarje, episode, prapaskena, befasi, dashuri të mëdha dhe dhimbje tragjike. E në mes të gjithë këtyre ndjej përgjegjësi që të përzgjedh ato që janë me rëndësi që të tregohen. Ky libër nuk dëshiroj që të jetë vetëm historia e një individi, e të vdekurit të gjallë Beqir Potka, që u arratis në kohën e pushkatimeve dhe telave me gjemba, por dëshmia e mirë e jetëve që për hir të lirisë guxuan dhe sfiduan të pamundurën. Në një kohë kur Shqipëria ishte vendi më i izoluar i Europës, kur çdo rrip toke ishte i lidhur me tela me gjemba, mbrohej me qenë kufiri dhe ushtar që qëllonin pa paralajmërim, nevoja për të arritur të pamundurën frymëzoi nga dy gjëra që më kanë shoqëruar gjithë jetën: besimi tek Zoti dhe etja për liri. Jeta e çdo njeriu është e lidhur pashmangshmërisht me të kaluarën. E djeshmja është një barrë e rëndë që gjithë secili prej nesh e mban mbi supe. E kur ndodh të hapësh e të shohësh çfarë ka brenda asaj rëndese, dora mund të kap peripeci dhimbje, por edhe lumturi e shpresë. Gjithçka fillon në janar të vitit 1988, kur në moshën 23 vjeçare mora një vendim të pakthyeshëm për t'u arratisur nga diktatura komuniste. E sot, 35 vjet më vonë, kur jam një prind i lumtur dhe krenari tre fëmijëve, bashorti një gruaje që më qëndron dhe më frymëzon çdo ditë jetës me forcën dhe mençurinë e saj, kur bizneset e mia më kanë dhënë një komoditet për të cilin kam sakrifikuar në mënyrë të palodhur çdo ditë në Amerikë, është momenti të ndaj disa gjëra me lexuesit. Kjo është historia jetësime, arratisja nga feri komunist, shtektimi i gjatë në purgatorin e tokës helene e në fund mbritja në Amerikë, ku besoj se ëndrat mund t'i japin formë atyre që dëshiron dhe i ka të çmuara njeriu mbi tokë. Besoj se tani kemi mësuar më shumë. Historia e jashtëzakonshme e Beqir Potkës nga feri komunist drejt tokës së premtuar, Eris Rusi, profesori e ka shkruar dhe janë të dy me mua në studio. Ndaj ju uroj mirëseardhjen duke vlerësuar kohën tuaj sot. Mirëseardhët. Faleminderit. Mirëse u gjetëm. Faleminderit për ftesën. Faleminderit juve. Sa shumë kuriozitet ka e gjithë kjo histori, edhe kjo jetë e juaja, e cila vjen në një libër, pak më parë po ju thoja dhe ishte shumë e bukur të kishte qenë një film dhe më thatë po, mund të jetë edhe një film sepse ndoshta propozimet e para kanë filluar të vinë apo jo. Po. Ajo kohë ka shumë për të thënë, ka shumë për të ndalur, ka shumë për të rrëfyer, por ne do ndalojmë pak nga të gjitha. Pra në një farë mënyre do të në 50 minuta kohë do sjellim ato momentet më të rëndësishme të jetës tuaj, të cilat vinë të rrëfyera edhe në libër dhe Eris gjithashtu i ka shfrytzuar, po themi, për ta bërë më kurioz lexuesin. Është një lloj ndërtimi edhe biografik, edhe i harmonizuar me artistikën që
rëfimin e një kohë që tani më mund të shumëllej e largët, lexuesit e sotëm ta gjejnë me interes. Për ta bërë të tyren edhe për ta përvetësuar me dritëhijet e saj. E gjitha ka një zanafil. Do me thënë, një 23 vjeçar në ato vite, ndoshta mund ta mendonte, edhe nëse ta kishte jetën të qetë, po themi, pa ndërhyrjet e regjimit, mund ta çonte në përmend një jetë më të mirë dhe një aratisje, si jemi në fund të viteve 80, që ujrat kishin filluar të lëviznin disi. Po, në rastin tuaj nuk ishte thjesht një shkrepje në kokë, kishte një zanafil më të hershme familjare. Shumë e qartë, ideja e aratisjes lindi nga persekutimi familjes. Basi më arrestuan baban, duhet të shkonim me tren në vendin ku ishte babai në Borg, ishte në Papër të Elbasanit. Dhe në atë tren e kisha ëndër që çdo fëmijë shikonte trenin, po kur shkoj në kamp, shikoj babain, të terrorizuar, me një kapot, me një uniform, burgu, dhe me një lodhësi që e pashi që ishte vrarë nga jeta, i dobësuar, edhe më thot nena, erdi babai, shko ta koe, nuk po e njënja. Sa vjetë keni qenë ju? Kam qenë 7 vjeç. 7 vjeç. Babai ju arrestua për? Babai bashkë me vëllezërit e vet dhe kushrinjt e vet u arrestuan pasi nuk kanë dakord me reformën agrare në atë kohë. Ah, okay. Nuk kishin bindje që t'ja marrë shtokat, se dua unë, edhe kaq. Edhe babai fillovi punonte maleve, bënte drasa që të mbjetonin. Dhe një ditë të bukur, i ben një gjyq për para popullit dhe bas 2-3 ditësh në kujtesën time i arrestojnë të gjithë dhe unë isha shumë i vogël dhe sot e kam parasyve kur e shikoj që arrestuan ata policët. Ju keni qenë aty, e keni parë këtë moment? Po, ishim komplet si familje edhe makina ishte shumë e vështirë të vinte në fshatin tonë, se vetë si geografi, si event, ishte një teren i vështirë, po ajo makina erdhi atje, e i arrestuan të gjithë dhe unë e ndishnja dhe i binja me gurë makinës, mos më merë një babanë. Atje në shpirt më lindi diçka që, si fëmi që isha, u terrorizua, por nuk është me kajqë. Bas kësaj, shkoj në shpi, qaj, me të tërë, kush do në bante me bukë? Sa fëmi ishit? Tre fëmi, dy djemë dhe një vajzë. Ju ishit i sati për i tyre? I dyti. I dyti. Pra, kishit një mbi vete dhe një më të vogël. Po. Dhe nënën, që do duhet përbalon të tre fëmi. Po. Dhe gjithë presionin e shoqërisë dhe... Anila, kur më kujtojt, sincerisht e the pak më përpara, dhe falenderoj shkriptarin Mr. Rusi, më ka këthyrë 35 vjetë prapa. E kam lexuar 2-3 librin dhe vazhdoj, lexoj, e shikoj si një gjë që unë kam qenë kë. Kjo ka ndodhëm në familjen time. Është një episod për të gjithë që njerëzit të kuptojnë që nuk janë vetën vështirësitë që të ndalojnë ty, por jeta e cënë dhe... Po, edhe kjo është mesazh shumë i bukur që ju e kishit dhënë edhe në atë rrëfimin tuaj, që vinte në një farë mënyrë edhe si prezantimi i librit, por që edhe asaj që ju keni menduar dhe jetuar. Jeta vazhdon ecë përpara, ndryshe se do të ngecim në vend, do dorëzohemi përpara çdo pengese, është e kot pastaj që të mundohemi të kërkojmë dritën jeshile. Në tekst vjen edhe me një etiketim të mënyrë si kanë funksionuar gjërat, edhe si ndonjëherë vazhdojnë të funksionojnë gjërat në vendin tonë. Gjithçka nis nga një paradoks, unë jam shteti dhe unë vi, marë gjithçka, mund të bëj gjithçka sepse jam shteti. Ky ishte, të themi, modeli i cili damkosi me vuajtje, me burk, me persekutim, familjen Potka. Dhe edhe nga pikpamja artistike, kjo e keqe në shpirtin e një fëmije, nuk mund të etiketoj me një emër që ti ishte i përveçëm edhe të kishte të bënte me vedijen e fëmijës. Po e keqe është edhe një tingull që ti e ndjen. E di që është e keqe, jehon brënda
teje, të krijohet antipatia, të krijohet ai lloj turbullimi që nuk të le të jesh i qetë, të mbushesh me frymë i qetë, dhe ndoshta unë besoj, ky ka qenë momenti kyç që ka ngjallur një antipati të drejtë për drejtë për Zotin Potka ndaj telave me gjembë. Edhe në familjen izi shka, është e çuditshme se si këto momentet në këtë moshën 6-7 vjeçare duken shumë të largëta, po ndërkohë mbesin deri në fund të jetës tonë aty. Dhe janë ato që her pas here na udhëheqin në gjithçka që ne do bëjmë në vim. Kështu që ndoshta ky moment i vrapimit pas makinës ka qenë edhe shënjuesi i vrapimit për të lënë Shqipërinë në 88-ën apo jo? Shumë e vërtetë. Më ngelin në mendje. Më ngelin në mendje dhe mbasi pash baban në përqafova, edhe më tha do kthehem në shtëpi. Edhe desha t'i shpegonja nenës që që ndodhi me baban, pse, nuk i dinim qëra. Bënit ju pyetje, mbani mend kështu shpjegime që shpesh nënat i japin duke mos thënë asgjë thjesht për t'i bërë një fëmijë të besojë që babi do vi. Gjithmonë mbaj mend si tani, nëna thoshte e di partia, Ato që duhet thoshte. Po nuk jeli vetëm me kaq, u shtirësua kaq gjendja sepse dukshim edhe nga të tjerët që ore këta çes bëjnë si ne. Dhe kjo ishte ajo ndryshimi. Dhe kishim një dikushrin në një fshat tjetër dhe shkuam në një fshat tjetër. Atje blem shtëpi, filluam të jetonin një jetë normale, por ishim pa punë. Pa punë. Që të kishim një plakë buke, dikush duhet ta linte në pa e marrë, që të na, edhe mbaj mend si tani, ajo vajza është në Amerikë sot e kam ndihmuar. Edhe ajo vajza... Shqitësia. Aha, e bukës. Shqitësia e bukës. Se historia i ndryshon gjerat pëstaj. Kishte ajo një nevoj dhe i thashti e përndia vetë. Apgojën. Shqitësia e bukës ju jep të bukën? Dhe rinte... Nëna rinte ati gjërsa largoshin që fshati, gjërsa... Po të kishte ngellur merim, po mos kishte ngellur do anim në një trana, në qovë se kishim. Se dushin të ardhura, duhet kishe leka, duhet punonja. Nga njerë jetonim edhe me mollë. Dhe këtu fillova që me gjendmente duhet të vdisja. Duhet të vdisja sepse isha i vdekur i gjallë në shtëpi, kotë fare. Edhe organizova një... Babai qëndroi në Burg sa vite? Më duke se u dënuaj nja 3 vjetë dhe beri gjysma, duke mbaj me admirë tani si vite, po më duke të gjysma e dënimit ka berë. Nuk e mbaj me në i vide gjysë më duke të nuk e mbaj me në vide. Por edhe kur doli, sërish besoj se jetesa vazhdoj e tila, apo jo? Po pa. Në më thënë, nuk është se mbaron të thjesht me ato vitet e burgut, armisht. Ata që ju ini në burg, ju ini në burg, ata që dinin nga burgu ishim fantazma pastaj, që qarkullonin, kishin stigmën e besnikve të bindurve të partis, nuk meritonin që të integroheshin si pjesa tjetër e shoqërisë, dhe ata që e vonin në tepër ishin fëmijët, sepse nuk e kuptonin realitetin për atë që ishte në atë kohë. Do vazhdojmë të rrëfejmë historinë, por qëndrojmë pak deri këtu. Sepse para se fillonim të emision, pikërisht këtë udhëtimin me tren për takuar babain në burg, ky ishte ngacmimi i parë, apo jo, Eris, që more për ta vijuar më tej të gjithë ëndrën amerikane të zotit Bishir? Zoti Potka ka një natyrë e cila është e pa përsëritshme. Besoj unë edhe në komunikimin e përditshëm që ne bëjmë tani, që e kemi të shpesht, sepse ka një vokacion ndaj qiellit. Besojnë që çdo gjë bëhet përmes një ndërmjetësi të madh që është Perëndia. Dhe ne jemi takuar rastësisht në qytetin e Korçës, po zhvilloi një panajir libri, unë isha në njërën nga stendat, ku afroja... Në çfarë viti jemi në këtë takimin tuaj? Ky është takimi që ndodhi gushtin e kaluar. Ok, një vit më parë. Dhe Zoti Potka afrohet, unë ju shpjegoja edhe atyre që merin librat në dorë përmbajtjet e teksteve që unë i njihja, dhe Zoti Potka thot që përmbajtja e këtyre librave mund tjetë shumë e bukur, po jeta ime është një librë më vete. Dhe mua më intrigoj, ishte si një lloj sfide, me gjithë se nuk njeshit. E bukur. Dhe thash, është e mundur të di pak më tepër për të jetën tënde që mund të shkruhet librë? Dhe ishte një kimi e natyrshme mes nesh,
kur nisi të tregoj për jetën e ti, për ca ndalesa që kanë qenë vitale, kanë qenë etike për atë vet, e kuptova që nuk bëj fjalë vetëm për jetën e një njeriu. Bëj fjalë për një model, për një personalitet i cili edhe sot mund të jetë një lloj udhërfyesi për të gjithë ata që mendojnë, si kundër e thot Shakespeare në një prej teksteve të veta, që njerëzit janë të përbërë prej të njëjtës esencë si ëndrat. Dhe një njeri që identifikohet me ëndrën e vetë, pa tjetër që mund të realizohet një ditë, dhe kjo pastaj dashkas takimeve të vazhdueshme që ne kemi patur në qytetin e Vlorës. Kemi bërë incizime orë të tëra pa fund, ishim ne me dëshmitar detin dhe pamjen e maleve, ku zoti Potka dhe Perëndin, ku zoti Potka tregonte dhe me gisht ku ishte hapësira gjeografike, ku mund të kishte kaluar gjatë komunizmit. Do me thënë, u kthyhet aty, në vendin ku nisi, apo jo? Sepse për të qenë më konkret dhe për të zgjuar këto nga cmimet e vogla, pas ere duhet të kthesh në vëndgjarje, po e quaj kështu, nga cmimet detin. Në atë periud, valet ishin aq të qeta sa unë u binda që libri do ketë lexues, përsa kohë edhe një det i tërë mban të qetësi kur ne komunikoni me njëri tjetrin. Pra ndaj thonë që rastësia është mbreti botës, me një batut, me një moment, dhe ja ku jemi këtu, ku rëfejmë këtë takimin tuaj dhe këthimin në një liber. Sa kohë më parë kishin filluar idet apo planet në kokën tuaj, se duhet të ndodhë të aratisja? Nisën gjithmonë nga diçka jetike se u rrita më vonë. Po, ndërkohë juar si mua të arritët të bënit të ndishtë një studime apo u penalizuat? Jo, thjeshtë një 8 vjeçare, një student i mirë në 8 vjeçare, i shkathën nga natyra, dhe erda këtu bera ushtrinë në Tiranë, mbarova ushtrinë në Tiranë, bëra një kurs infermieri në ushtri dhe u formova një pak si njeri. Dhe tani mi ipi një ego e veçante që kërkonja më shumë. Tirana më pëlqevi, por Tirana ishte e programuar nga sistemi. Kush ishte më i madhi, kishte gjëra më të mira, kush ishte më i vogli, dhe këtu ne e quaj një vetëm pse mos jetë me unë i madhë. Por gjithmonë vuajtjet vazhdonin në fshat, ishim pa punë akoma, nuk ne japin punë. Dhe bashkan gjitur me këtë, një kushërir tim kishte të njëta probleme, po jo të kësaj natyre, të arrestuar babajnë, dhe ram dakord, basi ram dakord, vendosëm... Ju i besuat, sepse në ato vite duhet thënë të pak të nga rëfimet që në këtë studio kemi patur, zakonisht aratisjet bëheshin vetëm, ose në një grup të madhë, do me thënë, vështirë t'i besoje edhe njeriu të familjes dhe t'ja thoje planin, po themi, për t'u aratisur. E vërteta është, unë e kisha jetën shumë të vështirë, dhe kisha pranuar të vdis nga, dhe aje kupton të këtë që fjalla ime ishte vendim. Aje nuk kishte nga këto probleme, por ishte djalë i zgjuar edhe aje kushurit të parë djalteze, dhe... Paka shumë ja mora fjallën, basi mora fjallën a i dinte një gjithë do ndodhte një qovë se a i do bënte diçka të kej që ndaj me e. Por a ju ra dakord... Kuj bënit ju këto biseda? Ku ta koheshit? Kuj flisnit? Shumë interesant të kjo përshkruet edhe në libur. A, okej. Eri si bëjqirëse me siguri, i keni bërë ju këto pyet, ja? Në ato regjistrimet. Më vjen turp të athem, le të athot shkrimtarim. Okej, po, e kuptova që ka diçka. Për ta përpunuar më mirë, po bëj një parantez që lidhet me krimin e ides për të larguar. Mua më ka bërë shumë përshtypje, kër e kam dëgjuar nga Zoti Potka. A i ndjente edhe në njecje të zakont në rrugët e qytetit Korçës ose në rrugët e Tiranës, një loj bezdije, një loj acarimi nga njerësit që i dukeshin identik, të programuar, dhe thoshte, më bëjnë zhurmë. Po jo në kuptimin e një bezdije që nuk e lindet të kishte kontrolin e vetës. Jo një loj që regullimi, po themi. Ishi konte si njerës që nuk kishin asnjë dëshirë për të bërë diçka ndryshe.
asnjë dëshirë për të shpërfaqur një tipar të identitetit të tyre që të ishte i veçantë dhe original, ngjanin të gjithë të prerë një lloj. Dhe ai element, një shoqëri që bën zhurm, një shoqëri që nuk mendon të ecë para, një shoqëri që nuk shikon të mirën edhe të zhvillohet tek e mira, përkoj me nevojën të largohej nga kjo zhurm. Nga Shqipëria e kohës që ishte e tillë. Dhe në momentin që diskutojnë dhe thurin plane me kushërirën e vet, në qytetin e Korçës, i vetmi ambient ku mund të diskutoje lirshëm edhe të hidhje çdo lloj parulle kundër regjimit, përkonte me një nga institucionet në thonjza të lëmë pasdore që ishin banjat publike të qytetit, sepse nuk hynte asnjë njerëz edhe për shkak të mirëmbajtjes së keqe. Dhe idealet e lirisë të këtyre djelmoshave 20 vjeçar bëheshin duke komunikuar me një duhmë e cila në thelb ishte edhe stimulonte dëshirën e tyre për të larguar një orë më parë, stimulonte dëshirën për të ikur. Do me thënë, ky plan i jetës atje beshe. Është bërë brënda banjove publike. Sepse atje nuk kujte njëri tjetër dhe frika ishte mu në palcë. Frikë vërtetë? Frikë vërtetë edhe sidomos nga unë, njerëzim që më shikoni me një sy tjetër, çdo gjë e pa thena beshe e berë dhe në banjë, atje rrinim të dy, edhe ndalonin dhe të tjerë të vini. Derisa kishim diskutimin, ajo është e zyra jonë. Zyra juaj, wow, shumë e çuditshme. Sa kohë zgjatën këto diskutime? Pra sa, para se të shkojmë tek janari? Në 88-ën, në Sambarova ushtrinë, unë filluan këto diskutimet, dhe në fakt, pak për korrigjime, jemi arratisur në fund 88-ës, më tej shkurt 89-ës. 8 shkurt, 89. 89 është bërë ratisja. Një muaj më vonë. Një muaj më vonë. Okej. Kujt i lindi ideja? Do me thënë si filloj plani? Se, okej, dëshira është ratisemi, jemi të dy dakord. Tani qëfar ndodhë? Tani, vetë kushëriri që ra dakord të ratise me mua, kështë e bërë ushtrinë në kufi. Dhe aji e dinte, aji e dinte vdekjen, se shdo ndodhëte. Kështë e bërë këtë nga Peshkopia. Dhe nuk ishte shanse, thoshte, aji që të ratisemi. Dhe nuk dinim asë një gjithë ashi i kufirin e Korçës se si. Thjesht një plan, pa ditur asë një. Thjesht një dëshirë, sepse edhe planin se kryojë do të nuk dije etapat që do vdiqe. Dhe në arandër mend e kishim një kushrin tonë, që ishte në kufi në Grazhdan. Grazhdanja është midisë Gjirokastër dhe Sarandës, dhe rëra plan. Ore, vem me vizitojmë njëra të, sa ju ishte në kufi edhe ej. Por a ishte një qikë shumë djallë trim, ishte edhe djallë i vete, më vinte e keqë që të ta merim atë me vete. Por, ne vendosëm të vdisnim. O do ikim nga kjo vendë, dhe shkojmë. Marim një autobus, pastaj makinë, dhe vem në Sarandë. Ndërko, familia juaj vazhdojnë të tishtë në fshatë. Po, po, asë një rizdinte. Ju nuk i kishit vënë në djeni për asgjë? Jo, jo, asë një rizdinte, asë një gjë, asë një gjë. Oke. Dhe shkojmë atje, marim repartin telefon, që t'ka ardhur familia. Por në atë kohë ata dega atje dhe nuk pjusin shumë, nuk e di se si, ishte edhe ajo që dhe ti në qikë, kishte filluar një qikë, edhe morë në repart ka ardhur familia, ku shje, mamaja, babaja, nuk pjoti fare, ka ardhur familia. Ushtari dinte se kishte ardhur nëna, babaja i tia. Kur në pane, në përqafovi, ram... Ja rëfyet planin që kishit. Planin është tjetër tani, se nuk ja rëfeje do të planin. Ushtari që i mirë priti ishte një 18 vjeçar. Ta përfityrosh është absurde, një 18 vjeçar fëmi i vetëm, dritë e syrit për prindrit e ti, që rita konë kushërin që vinin nga Korça, që kishte kohë të gjatë pa i takuar dhe i shikonte, sidomos të figura e zotit Potka, i shikonte një model të arirë, sepse ishte i shkathët, kishte kontakt me Tiranën, fjallën një adëgjonte, dhe mendonte që do kalonte disa orë ose një dit të këndshme me ta. Dhe ashtu nisi, nisën duke festuar, morën gjërat mira për të ngrënë, për të pirë, dhe umbyllën në një dhomë ku
pastaj, ajo dhomë do ishte gratska për ushtarin. Qëndrojmë këtu. Vazhdimin e historisë e tregojmë pas publicitetit. Kush ishte gratska dhe si vijoi historia, shumë shpejt kthehemi në studio. Jemi rikthyer në studio, tham që do të vijojmë historinë pikërisht këtu. Ende nuk ka ndodhur erratisja, por ndërkohë planet e saj kanë filluar të vijnë në jetë. Unë do doja që t'i japim ritëm bisedës, që deri në fund të kemi treguar pak edhe nga jeta atje edhe nga rikthimi në Shqipëri, kështu që më ndaloni vetë tek momentet më të rëndësishme. Dhe unë dua pikërisht këtë, erratisjen. Erratisja, mbasi e ftuam ushtarin, i thanë që t'kardhu familja, a i mendon të se ishte nëna dhe babaj, në fakt në pa ne, u takuam me mallë, dhe tha që e mirë juve, tha këtu. Ora më ka zënë mallë, tha shka mardhu nga Tirana, pra të isha një ithull unë, sepse nga që jetoja edhe në Tirana, isha një model, si që thot edhe Mr. Rusi në liber, Mr. Rusi e përshkruan shumë bukur atje në libër historinë, po unë po e them kështu. Ju thoni pjesën tuaj, siç ja keni treguar ku duan fëmijëve tuaj për shembull, ëh, ju e rrëfendi në rolin e atij që ka jetuar. Mbasi se nuk të thash diçka. Më thuaj. Kishim kisha një bluzë dhe shita. E shita që të kishim ja 2 leka që rastin të kënaqim natën e fundit para odofisë. Kishim shitë bluzën. Një miku tim Vasil Kapuranit. Edhe kur më erdhi në Amerikë, më tha Beçka, 20 dollarët tha, të sollën ty tha në Amerikë, tha. Por ato shërbenin për darkën e fundit, edhe kjo është darka e fundit tipike. Edhe horror, po ta mendosh që 20 vjeçar mendojnë që mund të jetë edhe momenti i fundit që shijojnë diçka për të ngrënë. Po, në vërtet. Dhe erdi darka të shi do flinim ati i thanë 24 orë, edhe në dy krevatë, dy do flinim një krevatë, edhe ushtërim atje, pa ushtërim, filluam një qikë, muhabetin, po që mirë, tha, si ka mundësi, ishte zënë malli, tha shumë. Unë isha shumë i qetë dhe linja kushrinin e parë me dajiun, që ti fliste. Dhe kur ja solin një qika, i tha, po si kur të aratisemi. A ju qomë kembë, një djali gjatë, muskolor, i zgjithë shteti ta njërës që i qëndër në gufi. Qarë thua, tha? Dhe direkt më pa mua, unë ula sytë dhe s'po flisë një fare. A i kuptovi që ishte një plan. Dhe i tha ati, unë ty të zhduk, tha. Ta ati gjallë, tha. E ti shte bejun. Nuk e priti fare i den. Nuk e priti fare. Pozitivisht. Edhe i fillovi, jo, ande po këte, si do beshe dhe ne kemi vendosur, nuk kishte, a ju u be, po ta shikoje Anila, a ju u be, nuk kishte me a ju. Unë thaj se do në avriste dhe me keqa ishte, kishim bërë plane se si do egzekutoni mjeri tjetërin tani, se ishte plani që... Dalim të ka jo që thamë në pjesën e partë të bisedës, që të ndaje me diko, qovë dhe i den, e të arratisturit, ishte me rrezik të madhë, dhe jo më të bëje. Dhe atërë mora fjallën unë. I qetë, dhe i themë, më nderim, edhe duke qarë. Se më vinte shumë keqë, djali vetëm, shkëndia e vetëm që kishte aji, dajoja im, është edhe aju dajo që më qovi në burkë që konja babanë. Edhe isha ka që më njozë dhe të shifo i mërë një djallën më qafë. Isha ka që fajtorë dhe po më friste shpirti, po... Nga një kur të fletë shpirti edhe njëri ju të kuptonë, edhe kafshët e irgra të kuptojnë nga njëri kur ti je i pafajshëm. Dhe të mderim, më ka mardhën të vdesë bashkë me ty, por në qofë se nuk do vdesim, ti do eshë njëri ju mi lumë të në botë. Ti e di që do këthe eshë që këtu dhe do veshë në fshatë, do veshë të mushkat, do veshë të beli që punon tokën, se unë jetonja Tiranë, unë isha mirë në Tiranë, nuk më bëshin opinget me baltë. A e di që ka kuptovi këtu? Filoj të amendonte? Filoj të amendonte që nga që isha dhe në qik ithulli i ati muabeti atje dhe në dha fjallën. Jo, qojt dhe i buri peshqirin dorezës
se kishim merak që të mos, mos në shikonin dhe mos... Okay. Mos qarkullon të as një tingull të bota jashtë që ishte bot që mezi priste të kapte armiq. Më tregova një qëfar... Mbërim anë ty, të momenti, unisët, ku, si, edhe, qëfar ndodhe? Edhe ati tani, Anila, a i tha kështu, unë do vdes më ju me tha. U bindë ka i shpejt. U bindë. Jo, mba të natës të që të e kuptoj, gjithsesi nga i reagimi parë që ishte totalisht kundër, arriti të më një pjesë. U botre? Fillonim të qanim për familje që kishim lenë dhe thoshim që na merë në balo plumb tani. Tani, gjëja tjetër ishte që a i ishte vetë ushtar atje, por shërbimin ku e bënte sot, nuk e bënte nesër. Ah, okej, nuk ishte një vend fiks. Nuk ishte një vend fiks. A i dinte vetëm një vend që ishte shumë i vështirë, që ishte një shkemp, vetëm atje thoshte nuk ka klonë, sepse atje nuk me ndoshe që njeriu me kembe dhe me duart i iki, përveç se kafshte egra. Dhe ne kemi kaluar atje. Ku është destinacioni, ma thuaj edhe një herë? Në Malin e Grashdanit. Okay. Për të ka përsyer të kaluar, për të kaluar në tokën greke. Okay. Tereni besoj i... Tereni, vetëm kafshët kalonin atje, ne kemi ikur me kem me duar. Tre ditë net zgjati si sepse fshiheshin gjatë ditës. Po. Mua më ka bërë shumë përshtypje në rrëfimin e Beqirit. Një element që del shpaloset dukshëm edhe në libër, është një moment kur në qiell nxjerr syrin një hënë plotë e mrekullueshme që i largon si me duar rrethe dhe shikon këta tre të rinj që ishin në një mal të zhveshur nga drurët edhe i mbështjell me rrezet e saj. Dhe Beqiri flet komunikon me hënën dhe çfarë i thua hënës? Përpara se shkojmë te Ena Anila, kalojnë tre ushtar. Dhe ata ushtarë po kalojnë në një rrugë që të vinin në repartë. Unë mendova se na panë. Dhe ishim përgatitur me thika që ti vrisnin. Ushtari doli i zgjuar, ushtari që kishim me vete, ta nuk na panë. Se po të na shikonin, do ndodhte diçka. Në kështë në qëlluar. Do në kështë në qëlluar. Atëhere, shkojmë te mali. Njerë jetë se për para, dy nga mbrapa, me kemë me duar. Kushriri parë... Ndërko ishte dimër, apo jo? Ishte dimër, shkurt, pikërish, të merë. Ishte të veshur, kishit marrë ushqime me vete, dhe me thonë... Këtë paragrafin se të regova të ushqimeve, kishim marrë vetëm ca biskota dhe ca cigare, imbaruam, po me vështira ishte se në dushe ujtë pinim. Arsyja, si që tha edhe Mr. Rusi, që do vendosim ati se zbendo iknim, se mbaruam, është një banale, po kam qëfë të them urinën tonë, bënim buzët që të timbjetonim, se në uapën buzët në uqanë, nga eftota, nga tereni, edhe o do arati që matë natë, o do këshëm tekur. Të shije ke që ishte hënës. Hëna dilte me bukur. Dilte me bukur. Duke kaluar i luqa Zotit. O Zot, më merë në balë. Se më vinte keq për kushririn, sepse e morëm neve më qafë, djali vetëm, gjithmonë kishim këtë aspekt familjar. Ju ishit 99% të bindur që nuk do ta realizonit, e nisët, apo ishte besimi që do të mbërrinit aty ku donit? Jo, besimi ishte kështu, ishte, unë gjithmonë mendoja që është më mirë të vdes, se sa të jetoj. Ky ishte vendimi. Pra në një farë mënyrë e kishit përgatitur veten për më të keqen, se dhe njerë njerë ju ka nevoj ta përgatisi veten. Dhe, avash-avash, rëkëllenim gurët, ushtarët poshtë të vinin se gurët, rëkëllëshin nga mali dhe reparti ishte në fund, po ushtarët ishin mbrapa. Sa zgjati kjo rrugë? Të natë, dhe Hëna nuk u mbyll, Perëndia ja u mbylli sytë ushtarëve. Ju i shikonit ata? Pra shikonit gjumë njerëzish rrëveqar? Asë një gjë, vetëm Perëndia ta një mbylli sytë të tëra. Ne nga kanë zjerë fatin, nuk nga kanë zjerë logika. Ato të jetë thoja, dhe me thonë, kushe njëhte shtegun? Kushe njëhte rrugën? Nga duhet ecnit, nga duhet futëshin? Asë gjë, mbaruam. Ne ishim të vdekur të gjallë.
Asgjë, thjesht perëndia, thjesht në një mal që do t'i kësh drejt dhe të zbresësh poshtë. Se kishte edhe këto devijimet që po të hynje majtë as djatë, as hynje prapë në tokën shqiptare. Dhe ushtari pa piramidën, kur dollëm unë në kryet fare, tha, kjo është piramida. Atje përqafuam. Sa ishte edhe me... piramida? Pse kjo është piramida? Piramida është shenja ndarëse mes dy kufive. Ah, kundaj kufi, okej. Aha, pra po arrimit. Atje u përqafua Manila, aje mori kapelen, e odhi, dhe pastaj fillon tereni tjetër të zbrisnin poshtë. Ju në gjithë të malin në kryet, po të zbrisnin poshtë. Po, ndërko, kishit lën kufirin shqiptar, ishit në tokën greke. Pa. Zbrisnin poshtë, vështirësia ishte sepse asgjë nuk dinin ku po shkelnim. Dhe kjo është nga qastet që mua më kanë ngelur tërë jetën edhe sot, që unë e quaj perëndia vet, tingulli, që nuk vdiqa. Rëshqas në hymner, dhe duke rëshqitur kap një pemë, një nga ato pemët e forta, dëllinja e quaj më nga fshati, dhe kushrinë po vinin, dhe nuk po më gjenin, dhe unë ju të rejsë, dake me daji, jam në umnerë, më ndimoni, dhe ata më zgjatin një shkop. Në erësirë të platë. Në erësirë. Shtë gjë në erësirë. Në fakt, ata edhin një gurë dhe gurë i ikën poshtë, këshu që kem t'i kisha në ajer. Ata po flistin, më më kështë zëngjumi. Dhe ati ishte vdekja që unë pashë mësë. Ati më del një njeri, me një velo të bardhe dhe më thotë, po t'ka ti nuk do vdesësh, e kam parë në universitetin që vajtë në Amerikë. Atë lule dhe atë njeri. Dhe atje... Se kuptoj, ju e keni parë këtë njeri? Ka një mistik... Unë e shoj që keni një besim shumë të madhë në Zot, dhe në fakt është e çuditshme se si njerëzit që rrallë herë ndodhë, që kanë vuajtur apo kanë kaluar edhe vështirësi në jetën e tyre, shpesh është tendenca për ta braktisur, le themi, këtë besimin në Zot, ndërkohë që ju e mbani fort edhe e keni shumë të theksuar. Basi pash veten që... Po largoheshit, po themi. Jo, unë e pash në ender, e pash e që unë vdiqa. Ata i kisha atje dhe nuk po i digjoja. E si ty unë të të flasa Anila dhe ti nuk më digjon. Dhe, kur më nxjerrin me të reqje, atje pash e që po t'ka lindi prapë. Dhe bota më duk njëri lindje e parë. Atje thash Beqir po t'ka. Ti nuk vdes, nuk do perëndia. Ushtaris të bravi, në gremi nuk vdiqe. U kaluan te. Ti mund të bësh gjithçka. Kjo lloj mistike, edhe në mënyrën si e kemi ndarë me njëri tjetrin, është një dëshmi që jo çdo gjë në këtë botë është lehtësisht e kuptueshme dhe e deshifrueshme. Në një moment, ankthi të merri frike, të kesh një lloj vizioni të tillë që të iluminon pastaj jetën, nga fillimi e tutje është një shenjë e fortë. Dhe njerëzit duhet të kenë nevojë që të adresojnë diku shpresën e tyre. Kjo e ka shoqëruar zotin Potka pastaj dhe i ka dhënë forcë që të ri më këmbet. Mr. Potka thot, i vdekur i gjallë, unë e lidh pak me mitin e Feniksit, zogut i cili digjet edhe rilind nga hiri ti, për mua dhe gjitha ta që kanë mundur të aratise në periudën e komunizmit, janë të rilindur nga hiri tyre, hiri një bote të shëmtuar që lam pas. Tani do ecim pak më shpejt, sepse kam përshtypjen që nuk jemi mirë me kohën. Kësa e vështirësie që patët gjatë rrugës, sa kozjati më të i rruga, kur arritët të takonit njerës, të kuptonit që ishit një bot tjetër, që po ju jepe një mundësi e re? Anila, unë do të apërshkoj me pak, sepse... Me pak fjallë, po, me pak fjallë, sepse kush do më shumë pas ta i ka këtua, kështu që nështë adhe nësë duhet i themi të gjitha. Ok, me pak fjallë. Anila, të vazhdojmë historinë ti me duen natë të tëra, duen shumë emisionet tënde, dhe do të apërshkoj me pak. Ok. Në Greqi, arritëm, zbritëm në fund të malit, shikojmë një traktor shumë të madhë, thamë që këtu jemi në Greqi. S'kishim parë neve nga ato vinçat e mëdhaja. Dalim në rrugë, në merë adobuzi, me përkëdhelje, morën ushtarët, në morën ushtarët. A ju pyetën nga vini, kush jeni? Në pyetën, në ndruan se ishim bërë copë-copë, në dhanë edhe nga një pulë të anim. Po, kur shikoj pulën e parë, shikoj që në në therë të këndezin për dajon,
kur vinte Dajoja nga shtëpia dhe të tërë anin kurse ne anim ato koskat që kishte lënë Daja, njerëzit për respekt i bënin këto në atë kohë. Dhe atëherë ju thash kushrime, amo ku erdhëm, e shikon, se këtu filluam të ngopemi. Çande e papritura doli. Amerika e parë ka qenë. Po qesh se ja që në ditën e parë është në Pohan, domethënë, kaq doni. Ngopëm një herë barkun. Po, është sot nuk konceptohet. Nuk konceptohet, ja, po jam. Sigur që shumë e gjejmë veten te kjo fjalia juaj. Poham, Poham. Falenderoj Mr. Rusin që e ka bërë me detaj këtë libër, kaq sa më ka rilindur. Dhe është shumë e nevojshme për shumë njerëz, Anila, të çdo lloj moshe. Që në qofë se ti ve Perëndin përpara, vendimin bashkë me ty, mund të bësh i pari fshatit, i pari qytetit, i pari Shqipërisë, i pari Amerikës, te besimi te vetvetja dhe te Perëndia. S'kemi mbaruar, jo, prit. Po, po thoje diçka, apo të iku fillim mendimit? Jo, ishim tek pula. Të mendosh që ishin të rinj, që duhet të ushqeheshin me ëndra edhe me pasione që bashkëmoshatarët e tyre në vendet tjera të botës i kishin për ditëshmëri dhe jeta e një të riu shqiptar lidhej me ngopjen e stomakut, çfarë varfërie, le të themi njerëzore. Ishte ajo varfërie një kohë e cila i degradonte shpirtrat, edhe unë besoj ky lloj kapërcimi që tretërin bën ishte një kapërcim për të rifituar një lloj digniteti të shpirtit. Dhe digniteti i shpirtit fillon edhe duke u kujdesur për diçka të zakonë siç është një vakt i ngrënë si duhet në tavolinë. Edhe unë jam befasuar kur ma tregoi këtë episod zoti podcast, kjo është Amerika, i shkon sa mirë jemi. Prandaj na mbajnë të rrethuar me tela me gjemba, shikoj se çfarë bëhet nga ana tjetër. Edhe në fakt një ndër arsye kryesore kjo ishte. Ne ishim më mirë nga të gjithë apo jo? Po. Sa qëndruat në Greqi? Sa kohë? Kemi ndetur një vit e 4 muaj, 16 muaj. Kur filluat, kur kontaktuat ju familjen për herë të parë? Për herë të parë ka qenë një shoku jonë, Artur Sheqergjiu. A i ka folur i pari. Sa kohë mbas kësaj? Dhe më thënë, qëfar ndodhë me familje? Një kërkonin, ata s'dinin asgjë? S'dinin asgjë. A shkon të njërin, familje t'i pyste të ku jeni? As një, na ben asha të tërë. Edhe familja e ngush, prindrit? Ku shurin të parë që ishin potka. Dhe më thënë, u kuptuaj që ju të dy ishit, se ishit nga një familja, po jo, ishit lërguar. Na ben asha, ne jemi të vdekur, janë të vdekur, se kishin edhe shumë frikë në fakt. Por ishte edhe në qikë, nuk e kuptoja sot, akoma, kur më thot nena, misole të në Amerika ta që nuk më deshnin mua kur u arëthi se ti. Edhe unë i themë, moj nenë, që të bësh i madhë, Krishti do të tërë, Allahu i do të tërë. Në qofë se do bëmë edhe unë si ata, zdo kishte kuptim kjo jetë. Dhe sot janë të tërë në Amerikë. Janë të tërë në Amerikë. Edhe ata që në ato vite nuk ju përkraon edhe ju bën hasha, si shtë atë ju. Nena se arron asë njerë. Nena se arron. Po së se ajo i ka jetuar, ju ishtë duke ngrën pullën. Kur keni marrë ju për herë të parë në nënën telefon, basi kishin kaluar këto vështirësit e tjere tjere? Nuk e mbaj mend mirë, Anila, po më duke se ka qenë bas do një viti. Bas një viti? Po ra muri për lishë. Nuk lejoj që ta ratisurit të komunikonin. Mr. Potka mund të tregoj edhe si u arrit mundësia që të komunikonin, sepse ishte protagonisti disa ngjarjeve që lanë gjurme dhe në Athinë, është episodi që ju protestuat. Po, mund ta përmendem, është e rëndësishme. Dhe ngritur për të drejtat e tuaja. Protestuam në Greqi, në atë kohë ishim vetëm 32 shqiptarë në tërë Greqinë, unë mblodhëm atje dhe bëmë një si që edhe demonstratët të madhe. Demonstratët të madhe, por në u bashkan gjitën edhe grekrit. Edhe rrethuam ambasadën shqiptare dhe i vume dhe zjarra makinës ambasadorit. Qëllimi kush ishte e këtyre demonstratëve? U lidhëm me zinxhir. U lidhëm me zinxhir atë që
të fitonin disa të drejta të mohuara, mes të cilave edhe drejta për të telefonuar, dhe familjarët të mos persekutoheshin, të mos internoheshin në Shqipëri. Ndërkohë ju nuk dini çfarë të kishte ndodhur me ata. Domethënë, në mendjen tuaj ishte gjithmonë se ata më shumë mundësi do të ishin internuar, burgosur, siç ndodhte me familjarët që mbeteshin këtu. Pasi dikush bënte një gjë të tillë. Dhe bëm telefonatën e parë, por sigurimi i dëgjonte. Dëgjoheshin. I dëgjoheshin. Një shoku tim i vdiq babai në telefon, sa e dëgjovi zërin, sa i tha i baba, edhe kjo është një nga jemi mirë tha, edhe u vdiq. Është një nga momentet më dramatike të përshkruara edhe në libër. Një nga drejtuesit e kësaj proteste, i cili u aratis bashkë me bashkëshorten e vet, dhe në një farë mënyrë ishte edhe pikë kontakti Zoti Artur Sheqergjiu, rifiton të drejtën të komunikoj me babajin e vet, familje ti e kishte pësuar nga sistemi, sa ishte marrë vesh aratia, dhe në gëzimin e madh rifiton të drejtën të komunikoj, i merë në telefon, alo baba, alo bir nga ana tjetër, alo baba, në anën tjetër bie receptori, dëgjon klithma, dëgjon rëmuj, dhe i komunikojnë që babaj nuk e kishte përballuar dot atë lloj emocioni që mori nga fakti që kishte dëgjuar zërin e të birit të gjallë dhe zemra nuk e kishte përballuar dot të ndroi jetë në vend. Sa e trisht. Të njëjta ndodhi edhe me ne. Folëm. Jemi mirë, mos kemi ra kaq, po e bukura e kësaj të merrit të keqe fatkeqësie që ndodhi te ne, shteti u dha punë familjes për t'ju treguar që mos ikni ju të tjerët, se ne ja i rregulluam këta. Më kupton, bente atë propagandën e tyre, dhe i dhan punë. Këta e morën vesh më vonë. Më vonë, sigurisht, e kuptaj. Dhe pastaj shkojmë në Amerikë. Në Amerikë shkuat pas një viti e gjysë dy vite, pra. Mbas 16 muaj. Në Amerikë, ishte kjo ëndra, pra, ashtu siç thua edhe në libër, ishte ëndër Amerika? Amerika ka qenë shumë e vështirë fillimisht, të them të vërtetën, sepse nuk dinja as gjun, as njeri nuk njënja. Pra ju keni qenë i bje, ndiku da 25 vjeç? Jo, 24. 24, shumë i ria, 24 vjeçar që merë rrugën. Dhimbja ishte i qanja rrugës se nuk e dinja. Me qa shkuat? Me aeroplan. Këtu thimi ka ishën komandë të paktën. Ka prap një simbolik të madhe, sepse Zoti po të ka mund të tregoj biletën që bleu, që nuk ishte një bilet e zakonshme avioni. Me një fjallë, një organizatë e kishës katolike, të tërë ishin sponsorizus, dhe në bilet, thoshe kështë, Beqir Potka, dikush për ty ka menduar dhe ka paguar këtë, po ti nuk e di si individ. Por në qovë se ti, kur të Vendet e Bashkuara, nuk e i detyruar ta paguash këtë bilet, por në qovë se paguan, do ndimosh një Potkë tjetër të vinë Amerikë. Dhe e mua më ngeli, o Zotë, thashë. Lekat e para që kam bërë, që kishte adresën ku ja dërgoje, kam dërgua lekat e para aty. Kjo është Amerika. Se bukur, do të një loj e zinxhir, po themi, për t'i dhënë dorën dikujt që ti nuk e nje, po ka nevoj njësoj si ty në një moment të caktuar. Ju nuk e një besoj, nuk i ruani këto bilete? Si dokument? Jo, sepse duhet t'a dërgoj një prap me adë. A, okej, po me atë, për të vazhduar. Se me ndoba që do t'ishte shumë bukur. Nuk e ka. Ishte si një lloj pishtari. Po, e kuptoj. I dritës së mirësisë që qarkullonte të kushdo që kishte nevojë. E kuptoj, e kuptoj. Amerika të gjeti në një moshë të re, pa gjuhë, me do mundja me nevojat e veta, një vëndjo i letë për t'jetuar, për t'a përbaluar jetesën, duaj shpi, duaj punë. Anila, edhe njerë duhet të rrimë misione të tëra. Skurt, por pasta që e kam venë në Mr. Rusi e ka përmbledhur, se të gjithë di një episod tim, aratisja, kaqë, trim, por nuk din episodet e tjera tjetës. Dhe falendorim e shpirt Mr. Rusin që i kam venë të tëra episodat. Jemi duke parë njësa imazhe, i pam, edhe në filim, po do doja t'ju pyesja pak për videot që kanë shoqëruar këtë rëfimin tuaj, që janë videot të viteve më parë, momente pune, zyre, një intervjist televizive në Mosgaboj, janë ta të përdu, të viteve... Gjatë konfliktit në Kosovë, është angazhuar shumë me komunitetin shqiptar. Me në fjallë, kam qenë organizusi jo vetëm i shtetit që jetoj unë. Unë isha një nga protagonistët
më të fortë në atë kohë, të asaj moshe, sa vinim në shtëpi të bardhë në Washington, mblidhnim të liderët, mblidhnim popullsinë e gjithë shqiptarëve, që s'kishte shumë kosovar në atë kohë, shumë pak ishte në Amerikë, ishin vetëm emigrant ekonomik, emigrant politik, si puna ime, ishin shumë pak. Dhe frika ekzistonte, po kemi bërë të pamundurën. Unë kam qenë një protagonist në televizorët amerikanë, takoja senatorët, takoja kongresmenët, ju thosha, ore, kjo po ndodhë, deri sa ta unë bindën. Të kuptosh një diçka, Nila, që komuniteti shqiptar amerikan në Amerikë ka bërë gjën më të madhe që liderët amerikanë të kuptonin që kjo dushe bërë. Keni ardhur në Shqipëri në çdo vit? Rikthimi në Shqipëri. Rikthimi kam ardhur, më duket, në që se mbaj më të mirë, në 91-in. 91-in. Basi Ramis Alia, nuk e mbaj më tani si datë, si ditë, por më duket se 91-in, por 91-in, kur Ramis Alia lejovi që të gjithë të arratisurin mu të këthejnë në vendin e tyre dhe pa u dëmtuar. Edhe ka qenë një të merë. Pse? Të merë në Shkupin? Ishte mbledhur nena, si kësha parë, fisi, me atë hekurin e math atje. Këshin dalë në dogan të gjithë që të shikonin të rikëthyërin, dhe prapë se prapë regjimi edhe pse ishte në grahmat e fundit. S'kishte ndryshuar si reagonte, sepse ka një episode edhe me pasaportën, Zoti Potka, edhe me dokumentat që duhet të shikoheshin, të kontrolloheshin, edhe me frenimin, mos shkot ata kosh nanën pa i parë dokumentat e tua. Pra, formalisht, shëmtia e regjimit mundoj që ta ruan të ngërdeshjen e saj, me gjithë se ishte një luftë umbur tani më. Policët atje, ushtarët atje, ta mamë, s'kishte në filozofi, s'kishte mendoshe prapë se duke theshe komunizmi, por unë nuk theva gjallë, dhe kur i shikoj të tërë atje qanin, për një tranë andalonte, dhe kur yra prerë të parë, atere ishte një gjë pa parë, qikoj një. Sa qëndruat në Shqipëri? Më duke se kam dendur një muaj. Një muaj, dhe u largohat prapë. Dhe u largohat, që pilova shkollë, pilova. Ka një kontrast të madhë pastaj, sepse babai që u vizitua nga 7-vjeçari në Burg, pati mundësin të mikpritej nga 24-vjeçari në Grataçelat e Amerikës. Sepse të parin besoj që mori me vete Zoti Potka, ishte babai që kur pa atë që ishte jetesa, bota, fizionomia i qyteteve amerikane, mbeti pa fjalë, me gjithë se ishte fjalë pak. Jemi në fund, doja të mbyllim së bashku, sepse ndoshta nuk kam bërë pyetjet ajsa unë kisha menduar, po besoj se disa gjëra i thama, po jo. Rëfimi ishte po aq interesant sa edhe përmbajtja e librit. Unë rekomandoj këtë libër për çdo lexues që kërkon të gjej edhe një shtys për të ndryshuar jetën e vetë, duke nisur, le të themi, nga vetja, hapin e parë që duhet të hidhet. Zoti Potka e thot, përshkruhet edhe në libër, që njeriu nuk ka pse të kërkoj nga shteti, të kërkoj nga sistemi, në qoftë se nuk kërkon në fillim nga vetja e tij. Duke besuar, sikundër e thot Zoti Potka, tek Perëndia, por duke besuar sidomos edhe tek vetja, çdo lloj ëndre, sepse ëndra amerikane është simbolika, çdo lloj ëndre mund të materializohet edhe. Le të themi, kjo është diçka e vlefshme, për cilin doj që sot mund të mendoj vetën e vetë që është me sfidash, vështirësish, malesht paka përcyeshëm, dhe Zoti Potka jo thot që malet mund të ka përcen edhe kur janë të rrethuar me tela, me gjemba dhe me klon. Jo më në ditë të sotme, kur, le të themi, ai lloj stresi edhe i regjimit nuk ekziston më dhe liria është një mirë e çmuar që ne kemi mes nesh. Dhe më vjen mirë që e mbylli me fjali motivuese, sepse ju thet ata që mund të jenë në halle, e ndërkoj që jam e bindur që gjithë kush e ka një halë tani, kështu që të gjithë e gjenë nga pak veten. Ju falenderoj shumë që ishit me mua në studio, për gjithë shka ndam për ne dhe për publikun që në ndoqe. Falemderit dhe ju, kënajsi. Kënajsi vërte, falemderit ju. Ndahemi nga Essence me këtë biset, duke ju uftuar të vazhdonin me Report Televizion në vazhdim, se bashku shihemi përsëri në këtë studio me të tjera histori, me të tjera tema e gjithë shka që ne sjellim tek ju çdo të martë, të mërkurë edhe të premte nga ora 7 deri në orën 8 pasdite. Natën e mirë.